Për mua ishte qartë pse Kadri Veseli e ndali fjallën, për shkak se ai e ka kuptu mirë që procesi gjyqësor që është mëntu kundër nesh dhe cilin këta e kanë shfrytzu të unu me marë poena politikë ndaj ti, ka ra në ujësët dhe përshjet gjdo dite marë qartë që na jemi të pafajshëm këtë rast, dhe për këtë Kadri Veseli e din që ju ka shku ftyra në këtë rast të mëntuar politikë, në të cilin këta i kanë shti durët vetë. Dhe normalisht që është e vërteta e rastit tonë është e vërteta që Kadri Veseli nuk dën me ni, dhe jo që s'dën me ni vetë, se kjo është e çuditshme, po nuk dën as qytetarët e Kosovës me ni, nuk dën as deputet vetë me ni. Unë këm pas mi ambo vishë një pytje deputetve të PDK-s dhe të LDK-s, atyre që na kanë thonë neve terrorist, prej këti podiumi, e si ju kanë dalu fjalla kur, kur na kanë qujë terrorist, pa pas as një vendim gjyqësor. Këm pas mi ambo vishë një pytje, që çka dëni me thonë sëtë para qytetarëve të Kosovës, para nonave tona, para familjeve tona. A do një medalë mu bo korekte me kërku falje që që 2 vjetë na keni maltretu me një rast mëntu në politikë, që 2 vjetë jetës na keni hupë, që 2 vjetë vujtje ju keni shkaktu familjeve tona, që shokun matë mirë na keni marë në këtë rast mëntu në politikë, a do një medalë me kërku falje sëd, kur gjdo raport, kur gjdo vendim i gjykatave të niveleve matë larta, është të tregu që ka paregullësi në këtë rast. Ka që kom pas me thonë kuven. E kjo ka qenë që a i ka pengu Kadri Veseli dhe çka do t'i pengoj në base tërë jetën e ti, për shkak se rasti i mëntuar kundër nesh është rasti më i turpshëm i drejtësisë kosovare në këtë vend. Është mbështjell me vellon edhe i ka vesh teshat e institucioneve, Kadri Veseli sot i doli fytyra e vërtet. Fytyra e gangsterit dhe çka është ai në të vërtet, çfarë përfaqëson si person. Për shkak që në mënyrën se si janë dali fjallën që është e drejtë elementare e deputetit, se si andali fjallën Frashër Krasniqit, dhe në anën tjetër se si mu qas mu, si shefi grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosjes në Kuvend, tregon qartë që Kadri Veseli faktikisht me qasjen e ti, vetëm sa kallëzoi që Frashërin ende e konsideron terrorist, dhe që ka dorë drejt për drejt në krejt që i ka ndodhë Lëvizjes Vetëvendosjes. Vetëm nëse e shenë i reagimin e ti, irracional dhe po thuaj se të qartur, mund të kuptoni që Kadri Veseli faktikisht është personi politik pra paksoj që për mes kapjes gjyqësorit është duke i ndodhër vetë vendose si persekutim, për mes proceseve të montuara gjyqësore. Kur del Frashëri do në mi atregu të vërtetën, e cila i dhemë shumë Kadri Veselit, Kadri Veseli reagon panikë, ja merë të drejten e fjallës dhe fillon të lëshoj fjallë të cilat janë të papranushme për, le të themi, një parlamentar në kuvendin e Republikës Kosovës. Qka të regon kjo? Kjo të regon që kjo pushtet faktikisht tashmë e ka pranuar, mirë po me sikletë madhë, që kjo e vërtet ka dalë tashmë në shesh, por tashmë mbetet pjesa tjetër për të realizuar. Pjesa tjetër pas të vërtetës është përgjithësia që këta du të me dhonë, për çka i ka ndodhë Lëvizjes Vetëvendosje. Për këtë, drejt për drejt është përgjets kjo njeri, pra Kadri Veseli, i cili edhe prej përgjimeve prënto, shihet që është kapsi mëj mavë i gjyqësorit, dhe që gjyqësorin e ka shëndruar në një instrument dhe një një obor të vetin, për mes cilave e godet cilin do që dëshiron prej kundështarëve politikë. Që këni nërgohë si grupë parlamentar tash? Ne nuk do të marim pjesë në këtë seancë dhe do të shikojmë hapat e më të tjeshëm, do të ngrisim fillimisht si çështje procedurale shkeljen e qartë të rregullorës të kuvendit. Nuk ja ka lënë baba i vetë këtë post, Kadri Veselit, kjo është post publik i Republikës Kosovës, kjo post nuk udhëheqet me qefe, nuk di ja keni dëgju fjallën e ti në mikrofon. Kërë i këmë thonë pëse janë dole fjallën Frashërit, ka thonë për pikë të qefit. Ju kësha luta, mërëni këtë fjallë. Kadri Veseli thëtë janë nali deputetit fjallën për pikë të qefit. Pa kush është ai, nuk... Po sti kuratorit kuvendit nuk udhëheqet me qefe personale, apo kone ki kundërshtar politik, po udhëheqet me regulore e cila është i shkrume edhe i ka 60 apo 70 faqe. Gjdo gjë aty është e holësishme e përshkrume që është do të me udhëheq kuratori seancën. Dhe në momentin që aje ka shkel, e unë nuk mendoj që Frashërin fjallën e ti kur farfyri ka bo.
kur farë ofendimi. Tha vetëm e kam një pyetje për deputetet e PDK-së e LDK-së. Ai thuaj se erdhi në sallë një farë terroristi, në panik janë ali fjallën dhe filloj të bërtiste. Kjo është e papranueshme. Ne do të angrisim fillimisht edhe përmes zonjës Haxhiuaj, cila është kryetare e Komisionit për Legislacion, edhe për interpretimin e rregullores, është ky komision, sepse Kadri Veseli ka bërë shkelje të qartë rregullores të kuvendit.